alejo të i këndojmë hatme një të vdekurit të cilë nuk i kemi mahrem. Lutu, për te është ma mirë. Epsa da ka për te është ma mirë. Nëse është i afërmi, dhe më dhonë, lutja është ma e sigur se sa adhurimet ose vepra tjera që bëhen për te.